Është mbledhur online komisioni për çështjet ligjore në pamundësi për të mbledhur fizikisht në sallë për shkak të problemeve me opozitën në parlament. Në këtë komision foli ministri i ekonomisë Ervin Mete, ku u ndal tek projekt buxheti I vitit 2024. Kemi investime nga fondi shqiptar I zhvillimit për infrastrukturë vendore dhe rajonale në vlerën e 4 miliard lek, fondi për emergjenca civile për bashkitë në shumë 2.5 miliard lek për financimin e projekteve që lidhen me parandalimin e fatkeqësive natyrore dhe digat. Investime për rekonstruksion, ndërtim dhe rehabilitim shkollash 9-vjeçare të mesme në vlerën 2.2 miliard lek, investime për ujitjen dhe kullimin 400 milion lek, fondi social në shumë 320 milion lek dhe pastrimi bregdetit I cili këtë vit shtrihet në thuajse në të gjithë vijën bregdetare për disa bashki e menaxhuar nga Ministria e Mjedisit në vlerën 300 milion lek. Deputeti Klevis Gjorgji u ndal më konkretisht për projektligjin e buxhetit 2024. A I theksoj se ekonomia shqiptare ka ditur të përbaloj sfidat që është hasur, teksa për her të parë do të kemi mbi 7 miliard euro shpenzime publike për vitin 2024. Bëhet fjalë për një buxhet që shkon për vijimësi në reformave të ndërmarra nga qeveria shqiptare. Ky projekt buxhet që ne kemi nisur të shqyrtojmë, parashikon që për her të parë të kaloj në 7 miliard euro shpenzime publike të planifikuara për vitin 2024. Pra, dhe më specifikisht, për vitin 2024 parashikohet një rritje ekonomike për 3.8%, një rritje mesatare dhe një rritje mesatare vjetore rreth 4% për periudhën afatmesme. Ky është një buxhet të paktën për institucionet e pavarur të cilat janë përgjithësi e komisionit tonë, kemi një rritje të shpenzimeve dhe të fondeve për këto institucione. Sidomos është një buxhet që shkon drejt financimit të vazhdimit të reformave.